Mirëmbrëma për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lavdruar Jezu Krishti. Ju ftojmë që të lutim së bashku mbrëmsorën e parë së dielës. O hymë e janë ndim, O sot shpejto të më ndihmosh, lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot krijues i të gjithave, drejtues në botë, që ditën e vesh me dritë të hishme, natën me hir të gjumit. Prehja gjymtyrëve të këputura, të kthej selin e punës, të lehtësoj mendje të lodhura, të heq gjëmat nga shëruese. Fal ditës që kaloi e uratëve në natë të re, ndihmo fajtorët me anë të premtimit, me këngë shpalosim himnin. Thellësisht të këndoft zemra, për ty zëri të kumboj, të dash dëshira e pastër, të adhuroft mendja e përkor. Kur errësira e madhe me ne të mbuloj ditën, feja të mos njoterin, nga feja shkëlqeft nata. Na ruaj atë plot drejtësi, dhe u birë baraz me atin, bashk me shpirtin ngushëllues, që një të jetës je sundues. Amen. Antifona e parë. Që kur lind dielli derisa perëndon, qoftë bekuar emri i Zotit. Psalmi 113. Lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdërojeni shërptorit të Zotit, lavdërojeni emrin e Zotit. Qoftë bekuar emri i Zotit, që shtashe deri në amshim. Që kur lind dielli derisa perëndon, qoftë bekuar emri i Zotit. I madhërueshëm është Zoti mbi të gjithë popujt, lavdia e tij te i kalon qiejt. Kush është si Zoti hyj ynë, që fronin e ka në lartësi, e nga lart vrojton qiellin e tokën? Nga pluhuri e ngres kamnorin, nga llomi e lartëson të vobektin, për ta vënë të ri me princat e popullit të vet. Ai bën të banoj beronja në shtëpi të vet, nën fëmijësh të gëzueshme. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Që kur lind dielli e derisa perëndon, qoftë bekuar emri i Zotit. Antifona 2. Do ta ngrej gotën e shërbimit e do të thëras emrin e Zotit. Psalmi 116. Falëndërim në tempull. Besoj edhe atëherë kur më duhet të them, jam i pafat për së tepërmi. Në hutimin tim kam thënë, rëna cak është çdo njeri. si do t'ja shpërblej Zotit për të gjitha të mira që mi ka dhënë, do të ngrej gotën në shërbimit e me nderim do të thëras emrin e Zotit. Do t'i kryej kushtet e mia bërë Zotit, në praninë e mbar popullit të tij, e çmueshme është para Zotit vdekja shenjtërve të tij. O Zot, unë jam shërptori yt dhe biri shërptores sate, ti i këput e hekurat e mi. Ty do të ta kushtoj flinë e lavdit, me nderim do të thëras emrin e Zotit. Do t'i kryej kushtet e mia bërë Zotit, në praninë e mbar popullit të tij, në oborret e shtëpisë së Zotit, midis teje, o Jerusalem. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. do ta ngrej gotën e shërbimit e do të thëras emrin e Zotit. Antifona 3. Jezusi e përuli vetveten deri në vdekje, prandaj hyi lartësoi në lavdi. Kënga Filipianëve kapitulli 2, rreshta 6 deri 11. Krishti shërptori hyjit. Krishti Jezus edhe pse me natyrë hyi, Barazinë e vet me të nuk e çmoi si një visar që s'mundet pa të. por ja mohoi vetvetes, E mori natyrën e shërptorit dhe u bë ngjashëm me njerëz, dhe për kapamja jashtme, duke i vetëm njeri. e përuli vetveten duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq, Prandaj edhe hyi e lartësoi tezve, dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë, I atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë. dhe çdo gjuhë të dëshmoj. Jezu Krishti është Zot në nder të hyjit atë. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.
Jezusi e përuli vetveten deri në vdekje, prandaj hyi e lartësoi në lavdi. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Hebrejve kapitulli 13, rreshtat 20 deri në 21. Hyi i burimi i paqes, që nxori lart nga të vdekurit me anë të gjakut të beslidhjes së mshuar, bariun e madh të delëve, Zotin ton Jezusin, ju bëft të aftë për çdo vepër të mirë, që ta kryeni vullnetin e tij. Ai bëft në ne çka atij i pëlqen, nëpër Jezu Krishtin, të cilit i qoftë lavdi në shekuj të shekujve. Amen. Përgjigje e shkurtër. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot. Ti i bëre me mirësi dhe urti. Veprat e tua, o Zot. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot. Këngë ungjillore Magnificat. Antifona. Jezusi hipi në bark dhe u foli shumë gjëra në shëmbulltyra. Kënga Virgjës së Lume sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin, Shpirti im e harej brohurit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorin e vet të përvuajt, që se që tani të gjitha brezni do të më quajnë të lumtur. sepse punë të mëdha bëri për mua, hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij, Mëshira e tij brezni me brezni, për ata që e druajnë. e tregoj fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve, I rrezoi princat prej froneve të tyre, e i lartësoi të përvuajturit, me të mirë mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. e të pasurit i nisi duar thatë, I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet, duke i sjell në mend mëshirën, si u apati premtuare tërve tanë. në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Jezusi i hipi në bark dhe u foli shumë gjëra në shëmbulltyra. Lutjet e besimtarve. Krishti tregoi mëshirë ndaj popullit të uritur dhe për të bërë vepra të mrekullueshme. Plot besim dhe përvojtëri e ta lusime për shpirtëri. Na trego, Zot, dashurinë tënde. O Zot, e pranojmë se të gjitha të mirat na vijnë prej Teje. Bëj që të mos kthehen te Ti të pafryqme, por le të sjellin fryt e shëlbimi. Na trego, o Zot, dashurinë tënde. Ti që je drita dhe shpëtimi të gjithë popujve, ruaj dëshmitarët që i ke dërguar në përtër botën, ndizën ata zjarrin e shpirtit tënd. Na trego, o Zot, dashurinë tënde. Bëj që të gjithë njerëzit të bashkëpunojnë për të formuar një botë të re, në përkim me aspiratat e lishme të përparimit në drejtësi dhe paqe. Na trego, Zot, dashurinë tënde. Shëruesi shpirtrave dhe trupave, shëroj të sëmurët dhe qëndro afër atyre që janë në qastin e vdekjes. Me mirësinë tënde na mbush dhe na forcon me dhuratën e dashurisë sate. Na trego, Zot, dashurinë tënde. Të vdekurit, emrat e të cilëve janë të shënuar në librin e jetës, numëroj ndër të lumturit të tu. Na trego, Zot, dashurinë tënde. Aty që je në qiell u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hy, Ti u tregon dritën e së vërtetës sate, atyre që të humbur ende në ndeje këndej, për t'i kthyer në udhën tënde. Bëj që të gjithë ata që e pranojnë si janë të krishterë, të flakin çka i kundërshton këtij emri, e të pranojnë çka i përket. Nëpër Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që më ty jeton në mbretëron në bashkim me Shpirtin Shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.